Kush e curri me fener? Ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e bereqetit, po ditë e shtune, po ditë e pushimit, po dita e tretë e Ramazanit. Dy copa në për ditën e Ramazanit ose për natën e Ramazanit. Dy copa në bosh, fatlumtur, dy hurme e zon nënën, e zon vjerrën, e zon tezën, e zon hollën, edhe gratë e mahallës. Me dy copa në euro ose dy copa një frank. Ku tjeta pa tjetër, vetëm të curri vjetër. Hajvarin po po, pa gaqur. Hajvar për syfyr ose për iftar. Sa mund të zejt, djath hajvar e kryn, do më kry. Është ushqim fast food. Arr, arr, pre me sharë. Të fare. Arrës, jeranës, papagan. Do më të hurme edhe 10 copa 5 euro hurme të kalonit babshorit. Ose të marsorit, ose të panjorcit. Hurme të babshorit kalonit. Kapasekve, mas rexhve, rakovinve, zeqve. Mos keqe, mos e rexhve. Që dora, dora shumë e preme. Që dora të panjorcit. 20 kila, dora të panjorcit, bio 20. Bananet marsorit, boj drinjë. Bananës, masorës, o të zakës. Tola këtë zakëve, këtë marsorit, se këtë zakë e të marsorit. Mulla. Mullës diabetus sheqerës. Do më mulla kuzharka ose mulla leshe. Vetëm për një gjysë kila, kushe me arkën e ka, 1,40. Portokalli, 99 cent, mulla hajdare, një euro, edhe mulla pike pike, mulla të bardha. Do më mulla greke, vetëm për një 20 kila, mulla greke, VIP, me pashosh, me dokument, çdo send me dokument. Do më një 20 kila. Mulla dileshike, edhe veza, 299, spanokin, po pite kush e bon. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po pak ftohtë, po a ka bo Zoti verë, me këmish, e ze e zeze. Tu nga curri, nga vendën gjatë, jamërohet. Ju presim, dy hurme një euro, veza, 299, molla, 99, edhe molla 120. Edhe dardha shënë e prene, edhe nuk po di mo. Qys, I love you, diaspora, jeni mishi, rrnof diaspora, rrnofshi frangat, rrnofshi skelet. Diaspora, një po shumë të mirë, curri ju dën me zemër. I love you, diaspora, qys.